Rrëshit i shiut të shoqëruar edhe me stuhi të fuqishme të cilët përfshin rajonin e Maqedonisë Perëndimore ndonse nuk kanë shkaktuar viktima në njerëz, megjithatë kanë shkaktuar dëme në fshatrat e Malsisë dhe Tovës. Si pasojë vërshimeve në fshatin Shipkovicë u bllokuan hyrjet të daljet në këtë fshat, ndërsa më kritike ka qenë në rrugën për në fshatin Brodec, e cila gjatë ditës së shtunë ishte bllokuar, kurse gjatë mbrëmjes ishte zhbllokuar. Por si pas banorve të fshatit Shipkovicë, gjendje ekziston frikë dhe panik se mund të përsëriten vërshimet e vitit të kaluar, ku kishte edhe viktima. Pram ka pas gjithë natën shajs, kemi fletë gjithë natën, kemi ndajt, kemi qëllohu, imi tautë se po rëshjesën këta murnat të po uash, që që ashtu, po shkepët tua ka, heqë kemi fletë kur njësien, që që kështu kemi ndajt heqë pa gjumë. E në njerëzit që në trishtohu është dajnë për përshimeve, s'ka hiq, gjithë të thëmë, imi bëmë me trauma, si thuan. Nata ka qenë shumë e rrezikshme. S'kemi fjetë hiq me trauma, shështu, si vjetë, shështu. Kjo, si e shifni, pi vjetë pi vërshimeve, kam betë shkëshu. Intervenime nuk ka asku, asgjë, të rrezikë. Këtë fëmijët lojnë njësa 4 orë, njerëzit lojnë këtë kretë. Nga ana tjetër, dëme ka patur vetëm në rjetin ujësjesit dhe të kanalizimit në Tetovë. Si pas autoriteteve në Tetovë, është intervenuar në rrugën Nikola Tesla dhe në rrugën e Ilindenit. Vërshimet të cilët ka pluan Tetovën dhe rethinën kanë dëmtuar rjetin ujësjesit në reqit të madhe. I njëti është reguluar në orët e mesditës, ndërsa gjatë ditës është tunë dhe të djelë ka patur 30 intervenimet të ndryshme në rjetin e ujësjesit dhe të kanalizimit në Tetovë, ta drejtori ndërmarjes publike Tetovë, Gjelal Ceka. Nga komune Tetovës ka kërkuar nga qeveria që të miratoj planin aksional për ndarjen e mjeteve për preventiv për të parandaluar vërshime më të mëdha. Ashtu si që edhe kemi informuar gjatë gjithë ditës së djeshme, ekipet e komunës dhe maqineria që ne kemi është e tëra në teren dhe ka punuar gjatë të natës për zhbllokimin e rrugës dhe siç mund të shihni, me vështërsi rruga është e kalueshme. Nga ndime shpejt në Tetovë kanë deklaruar gjatë mbrëmjes së të shtunës se ka patur kujdestari në fshatrat e Malsisë së Tetovës, por nuk është shënuar asnjë intervenim apo rast urgjent. Kemi patur kujdestari gjatë natës në fshatrat e Malsisë së Tetovës, por nuk ka patur asnjë rast të lënduar apo diçka e tillë lidhur me vërshimet. Sa i takon reparti të ndihmës së shpejt, tha shkurt Gëzim Nuredini, kryeshefi reparti të ndihmës së shpejt në Tetovë. Autoritetet e pushtetit lokal në Tetovë kanë njoftuar se gjithnjë janë duke ndjekur situatën, duke përcaktuar dhe pika të kujdestarisë në më shumë lokacione. Në ndërkohë, në komunën e Bërvenicës, si pas kryetarit të komunës Enver Pajaziti, uj ka depërtuar në për disa shtëpi, por nuk ka dëme të mëdha. Ekipet e sektorit për punë të brëndshme në Tetovë kanë qenë në pikat kritike për të bërë regullimin e komunikacionit. Situata paraqitet e qetë edhe në komunat tjera të pologut.